E për çfarë na erdhe o djali Thanasit edhe nipi Stefanakit? Po ko do thash të vjetë të shohë se ç'bën plaku mere? Për nipat e tu kam ardhur plaku mere. S'ke pun me nipat e miti. Shiko të tutë. Dakor, po duhet atish plaku mere që këta nuk do të binden më. Mos na bëj për të qeshur o djali Thanasit. Ju donit bëni të razira plaku mere? Ne? Do bëjmë po si? Por janë trazira paqësore. Pyet i vetë Jakuike. I pyeta dhe më thanë se do votojnë si gjithë populli shqiptar më 30 qershor. O, plagu mere. Po, mos u bjerë në qafë nipave kotë se koti, po lëri të zgjedhin rrugën që duan atë derbardhë. Këta s'të dëgjojnë as ty, as tos unë bashën. Kokratët e spieve rinë gjithë një bashkë. Se imban peri. Gjyshi mafë. Në perdin vjetruar të spiet me zimbaj. Gjyshi Sali, Lur Zimbasha është gënjeshtar. Ne nuk mund shkojmë pas Lur Zimbashës për irtë misi suajt vjetro, Gjyshi Sali. Dëgjo këtu, o djali Thanasit edhe nipi Stefanakit. Shko thuaj e ti mafiozit Rama, se plaku mere e nipat e ti do të bëjnë ty me flak Shqipërin. Për nëse, bëju një gati, në rrug dhe sheshet e Shqipërin zdo ushtojnë, o djemë rëmdenjant, javdeke jaliri. More vesh apo jo, o djali Thanasit dhe nipi Stefanakit. Plagu në marki i kam bledhur gjithta, që nga Ilir Meta, tek Lulzimi, tek Monika dhe qajnë gjithë me radhë, si kokrat e tespijeve të meres edhe i tunë duke dashur t'i kthej në lak në fytin e Shqipërisë. Ha? Po ju qprisni, ha? Ikni, ikni edhe ju pas ati të gjatit, e pas taj të këndoj qyqja në PD. Mbajni mund që po u thëmë, zjedë do bëjnë 30 qërëshor, mbajni mund, ato të spije, do shpërbën, do shpërbën, ga duar dhe plagur, dhe kokra do shpërndajnë sa ndekte. Dynjaja u qëthur, o ati madhë shpret, shëmber i lindje nga themelet.